Tomorrow it will be a special challenge. Nesër do të jetë një ndeshje veçantë sepse të gjithë shikojnë që Dinamo nuk është në një formë të mirë. Për mua nuk ka rëndësi se si është gjendja e tyre momentale, pasi e di se çfarë janë të aftë të bëjnë dhe cilësitë që kanë. Duhet të jemi të gatshëm që të bëjmë paraqitjen tonë më të mirë ndaj tyre për të fituar. Sa i përket kushteve atmosferike, duhet të themi që këtë herë janë të mira, edhe në favorin ton. Është më rehatshme për të punuar në diell dhe sot jemi stërvitur në stadium. Përgatitjet kanë shkuar shumë mirë dhe jemi gati. Dinamo është një skuadër që ka lojtar specialist dhe me shumë eksperiencë. Fakti që ata nuk e kanë gjetur veten e tyre pas shumë muajsh është një avantazh për ne, por ngjelet ajo që thash, që ne nuk duhet friksohemi fare dhe duhet të shkaktojmë humbjen e rrallës. Lidhur me diferencën prej 4 pikësh me Tiranën, ne do të kërkojmë që ta ngushtojmë edhe më tej me ekipet që kemi përpara. Tirana ka një ndeshje të vështirë me Teutën, ndërsa Kuksi ka një ndeshje të vështirë ndaj Partizanit në Shkodër. Ne duhet të jemi të përqendruar për të marrë maksimumin. Për të marrë 3 pikë më pas do të shohim rezultatet e skuadrave të tjera. Do të jetë ndeshje e mirë dhe do të bëjmë maksimumin ton. Ndeshjet e fundit kanë qenë të vështira pasi kemi qenë me një lojtar më pak, por tani kemi rikarikuar bateritë dhe do të bëjmë atë që dimë të bëjmë më mirë, pasi kampionati është i hapur. Sa i përket golave në ndeshjet e fundit duhet kuptojmë se si funksionon futbolli, pasi siç e përmenda më parë, dy ndeshjet e kaluara i kemi luajtur me lojtar më pak dhe është e vështirë ta mbash gjithmonë ritmin e lartë. Do të mundohemi të mbajmë intensitetin e lartë që të shënojmë sa më shumë gola dhe të kënaqim tifozët. Dy ndeshjet e fundit, 6 pikë si dhuratë për tifozërinë, do të ishte gjëja më e bukur dhe ne do të punojmë shumë për këtë. Kemi 5 ndeshje që kemi 4 fitore i barazim, edhe është gjë e mirë kjo, sepse shifet që edhe grupi është duke u formuar më mirë. Edhe them që duhet vazhdojmë me këto rezultate pozitive, edhe këto dy ndeshjet që janë për këtë vit, edhe shpresojmë që të marrim maksimumin deri në fund. Normalisht çdo ndeshje ne futemi për të marrë maksimumin, por kur ekipi i Dinamos normalisht nuk është në gjendje të mirë, do të vi e motivuar sepse duhet bëj kthesën. Edhe ka momente kur një ekip është në vështirësi, do të thonë do vi një moment që do të tregojë edhe dhëmbët. Prandaj duhet ta vlerësojmë shumë ne këtë pjesë. Duhet të hyjmë edhe ne 100%, sepse unë mendoj edhe parashikoj që do jetë shumë ndeshje e fortë. Edhe duhet japim shpirtin fush për këtë ndeshje. Edhe po të fitojmë me gol minimal, është kënaqësi, s'ka lidhje, është vetëm 3 pikë ajo që na kënaq neve, edhe vazhdimësia.